të dashur miq, të ejtën, beteja na pret, beteja na pret, ne s'heqim dorë kur, gjerë largim në rion Venisë, ti hajdutin shpërftyruar, që s'njef ligjë, s'njef moral. I cili, me Edi Ramën, vodhi në vjenë në djegësin e Tiranës, 130 milion euro, i cili, me kompaninë 5D, vodhi 38 milion euro, i cili po ndërton hotel me 5 yje 24-sh, me parat e vjedhura, i cili ka pasuruar lumturuar vlla bashkëshort e vjerë e tjerë e tjerë. Miqë, as nuk lodhemi, as nuk tërhiqemi, por vazhdojmë betejën gjerë në fitore. Ju bëj thirrje opozitarve, ju bëj thirrje qytetarve, është koha e veprimit, është koha të kalojmë veprim, është koha të japim Edi Ramës së Bangladeshit atë që mori Hasinaja me fustan. Tiranët duhet përbysen, Tiranët duhet qërohen, qytetarë duhet votojnë të lirë. Qeveri teknike, zgjedhjet lira, rofshi ju, ditë rejte, në ora 11, të gjithë tek bashkia për të nxjerrë për zverku Erjon Velin dhe varë në shtyllet turpit të kombit shqiptarë.